Tun ja tiedä. Sim installutas tiedän plisin systeemin operus Apple OS X. Se pari hapim spletusen internetit. Edä skrym adressen plisi.org. Sapot na hapet facia, na menyn kresore, klikoim bi tastiera plisi. Zbresim poshte shkako programin, edhe gjem vegzën për versionin për Apple OS X, edhe klikojmë njëherë. Fajli ose skedari fillon me u shkaku, zakonisht shkakohet në dosjen e shkakimeve, ose downloads, që gjem këtu poshtë në dock. Klikojmë njëherë mbi dosjen, edhe shkojmë të Open in Finder. Tani në hapet dritarje me përmbajtjen e dosjes, e gjem skedarin plisi.bundle, klikojmë njëherë, edhe përmes tastierës me Command plus C e kopjojmë skedarin, ose njëra tjetër me kopju është Edit, edhe Copy plisi.bundle. Pastaj shkojmë në Go, gjithherë në shiritin e vegleve në pjesën e sipër me të ekranit, Computer, edhe zgjedhim diskun qendror që në rastin tim është i emërtuar si Macintosh HD. Klikojmë dy herë, hapim, shkojmë pastaj te Library ose libraria apo bibliotek. Zbresim poshtë Keyboard Layouts, hapim edhe këtë dosje, edhe me Command V përmes tastierës ose Edit Paste Item e ngjesim skedarin e tastierës, për programin e tastierës pra. Kompjutori na pyet për fjalëkalimin e administratorit ose mbashtuesit të sistemit, e fusim fjalëkalimin edhe japim OK ose në rregull. Edhe tash e kemi kopju skedarin e nevojshëm në dosjen e sistemit. Për me përdor tastierën plisi, duhet me shku të parapëlqimet ose preferencat e sistemit, të kliku të molla në kandin e majtë pjesës sipër me të ekranit, edhe System Preferences, pastaj të Keyboard ose tastiera, Input Sources, ose burimet e hyrjes, dhe këtu pastaj shkojmë të plusi që gjendet në pjesën e poshtë me të ekranit, edhe në listën që na shfaqet e gjejmë gjuhën Shqipe, i Albanian, edhe këtu poshtë. Zakonisht plisi do të jetë tastiera vetme nëse s'kemi instalu tjetër tastier për gjuhën Shqipe, me që kompjuterat Apple nuk kanë një tastier t'il. Klikojmë bi plisi edhe japim add ose shto. Edhe plisi tash është tu në mesin e tastierave që do t'i përdorim në këtë sistem. E mbyllim këtë dritare, mbyllim edhe dritaren tjetër. Edhe para se me përdor tastierën, na duhet me parazgjedh tastierën Shqipe, shkojmë të flamuri i vogël që e gjendet në shiritin e veglave në pjesën e sipër me të ekranit, ana djathë tu, mund tjetë flamuri amerikan ose një flamur tjetër më varsisht prej tastierës që e kemi të instalume para se me vu tastierën Shqipe, edhe në menu në rëshqit se këtu zgjedhim plisin. Për me pas e tastiera po funksionon, hapim një program ku mund të shkruajmë tekst, edhe provojmë. Ta shkruajmë gabimisht edhe kështu, vetëm për me dëshmu se e kemi edhe ën edhe qën në tastier tash.